Falënderoj të shkuar. Selam aleikum dhe mirë se takohemi edhe kësaj radhe në emisionin Porta e Agjëruesit. Sonte do të flasim për çlirimin e Mekës, jo vetëm si një ngjarje që flet për çlirimin e këtij vendi të shenjtë, por edhe për një ngjarje prej së cilës mund të nxjerrin mësime të shumta, siç janë edhe ato të faljes dhe tolerancës. Për këtë aspekt të kësaj ngjarje, inshallah sonte do të flasim me Hoxha Krem Avdiun. Hoxha, selam aleikum dhe mirë se ardhët. Wa aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se takojmë vegem me ju dhe me shikues të nderuar në këtë ditë bekuar të Ramazanit. Atëherë Hoxha, fillimisht lidhja e njerëzit me vendlinjen e tij është e natyrshme. Si e shef feja këtë? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Shka dyshim se tokan përgjithsi është vatani njeriut. Allahu i madhruar e ka kriju njeriun që tjetoj në tokë, dhe kësisoj njeriu nuk duhet të përçmoj vendin ku jeton. Për këtë arsye, disa djetarë kur kanë bëhë debat lidhur me vlerën, po vlerën reale, jo mbi vlerësimin e dunjas, e kanë pasë disa njerëz e kanë tepru kur e kanë nënvlerësuar dunjan deri në atë mas sa që ka pas nevojë të thuhet, po sikur dunjaja të ishte kaq e pavlerë, Allahu nuk do e bënte atë dhe vatan të njeriu, ashtu që ne në te falemi, agjerojmë, bëjmë vepra të mira e kështu me radhë. Në një farë mënyrë njeriu në vendin ku Allahu e ka krijuar e ka mundësinë dhe e ka arenën nëpërmjet të cilës do ta fitojë përjetësinë dhe atë vendin apo pozitën e vet në xhennet. Nëse shkojmë duke e ngushtuar fokusin, sigurisht do të vimë në përfundim se është shumë natyrshëm që njeriu aty ku së pari i ka hapur syt detyrimisht ai vend e tërheq më shumë. Ekziston një, si më thon, një forcë tërheqëse ose magnetike e cila ndoshta pa shpjegueshëm i tërheq njerëzit se cilin në vendlindjen originale, nga se njeriu edhe mund të lindë tjetër kund, po jo natyrshëm. Do të them, kemi raste kur për shembull fëmijët e lindun në emigracion. Megjithatë lidhjen e kanë me origjinën, me vendin e origjinës, edhe me vendlindjen e etërve ose gjyshërve të tyre. Dhe kjo derisa është kaq e natyrshme, në çfarëdo lloj forme që të përpiqet dikush të del përballë saj ose ta pengoj, atëherë s'ka dyshim se do t'i dal kundër një gjëje të cilën Allahu i madhruar e ka zgjedh, e ka përzgjedh, e ka krijuar edhe e ka kurdisur që të funksionojë kësaj. Kështu që nuk kemi nevojë të harxojmë as energji, as forcë, as frymë, as për të, po mendoj, për t'i motivuar njerëzit që ta duan atë dhejën më shumë se sa është e natyrshme, por as edhe që ta shpërfillin atë dashuri e cila prapse prap mbetet e natyrshme. Ajo që mendoj se është e rëndësishme që ne të insistojmë është që të insistojmë që njeriu si individ, por edhe si shoqëri, të bëhet i mirë. E po u bë i mirë, do të jetë i mirë për veten, do të jetë i mirë për familjen dhe rrethin ku jeton, do të jetë i mirë edhe për atë dhejën, e që një prej objektivave të Islamit është edhe ky. Sigurisht, Hoxh, Mekka në historinë e profetëve përmendet gjithnjë si një vend i shenjtë. Çfarë bën atë kaq të veçantë? Po, Mekka padyshim është vendi, është epiqendra epiqendra shpirtërore e njerëzimit. Kur gjatë historisë Mekka nuk ka qenë kryeqendra administrative, kjo është shumë interesant. Dua të them se ajo që është shpirtërore, është shpirtërore ndërsa në aspektin e administrimit ose menaxhimit të jetës njerëzore e kemi shembullin se qendrat e menaxhimit kanë lëvizur gjithandej varësisht se ku ka qenë përqendrimi i interesave njerëzore. Pa. Nëse e marrim historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kemi Medinën, pastaj pas një kohe është shpërngul epiqendra në Bagdad e kështu me radhë. Mirë, po Mekka gjithmonë ka qenë kibleja e muslimanëve prej se ekziston njerëzimi. Madje ka fakte fetare që Mekka edhe para se të krijohet njeriu ka qenë kjo që është. Si duket edhe në kuptimin vertikal ekziston një linje ku Qabeja e cila ndodhet në Mekka e ka një ta quaj kushtimisht me thonë një kopje, po më duket fjale e zbeth një simotër të saj në qiell që quhet El Beitul Ma'mur. Shtëpia e ngritur mirë. Dhe kjo si duket ka ekzistuar gjithmonë çështot. Tash i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem një herë duke udhëtuar për në Mekë para se të hyjë në Mekë,
u ka të reguar shokëve dhe bashkëvëllëtarëve të vetë se këtu në përkët lugin, po më duket sikur me i pa filon pejgamberin, filon pejgamberin duke defilu, duke parakalu në rrugtimet e tyre për të shkuar në Mekë, për ta kryer haxhin. Pra, Mekë ka qenë e këtill, çka e bën të këtill? Unë mendoj se ne si njerëz që megjithatë derisa kemi të bëjmë me histori të lashta dhe me gjëra që sigurisht një pjesë e tyre i takojnë edhe botës transcendentale, nuk na mbetet tjetër të themi pas me po mendoj me siguri të plotë themi se kjo është përzgjedhja e Zotit. E pastaj njerëzit kanë filluar të bëjnë edhe hulumtime dhe kanë pas edhe në kuptimin gjeografik Mekë, megjithatë e ka një pozitë dhe një rëndësi të veçantë. Thjesht njeriu ka nevojë që ta ketë një epiqendër rreth cilës duhet të çarkullojë, mbase kjo është ajo që njeriu e bën njeri. Por dallim prej krijesave të tjera që epiqendra e tyre mund të vendoset kudo dhe ato sillen rreth asaj epiqendre pa motive dhe pa qëllim të caktuar, ndërsa njeriu mu për këtë është njeri për arsye se e ka një epiqendër të përzgjedhur prej Zotit, ndërsa ai është i lidhur me të pa pas nevojë të jetë i lidhur me litar, lidhet shpirtërisht, lidhet me motivin e tij, lidhet me besimin e tij, me adhurimin e tij kështu me radhë. Si të këtill, Mekën Allahu e përzgjodhi që të jetë vendlindja e pejgamberit të fundit. Kjo mbase e bën pastaj edhe më të veçantë Mekën për neve si umet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i dërguari Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte një konsiderat shumë të veçantë, të jashtëzakonshme për Mekën, ashtu që edhe atë ditën kur u detyrua që ta lëshojë vendin, ta braktisë vendin, jo me dëshirën e tij gjithsesi, u kthye për t'i dhonë, si të themi, lam të mirën e fundit, edhe i tha, oj me këti e di se i vendi më i dashur për mua. Dhe më thonë, nuk ka vendë në këtë botë cilin unë e dua më shumë se ty, dhe sigur të mos ishin rrethanat e detyrimit edhe të dhunës e të represionit, sigurisht që kur nuk do të braktisja. Pa. Dhe shkurja emigrimi i dërguarit sallallahu alaihi wasallam në Medin, qëndrimi i ti për 8 vite, gjithnjë duke dëshiruar fillimisht të themi e pastaj me avancimin e kohës edhe me rrjedhën e rrethanave dhe të ngjarjeve edhe duke bërë plane deri te ëndra, do të thonë në momente të caktuara i dërguari sallallahu alajhi wasallam filloi të ëndrojë në gjumë se do të kthehet edhe do të hyjë në Mekë. Dhe kjo e bën, po mendoj, e jep pasqyrën më të mirë se sa ishte e lidhur zemra dhe shpirti i dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me Mekën. Dhe Allahu i madhruar ja jetësoi atë dëshirë, atë ëndër, atë plan pak para vdekjes. Ashtu që sigurisht e themi ne të mos i mbesin sytë çel nga meraku ose nga dëshira për të ndodhur një gjë e tillë. Po, Hoxh, ju filluat të shkruani gjendjen emocionale të pejgamberit alayhiselam gjatë largimit nga Mekka. Si, a mund na bëni një përshkrim ndoshta për mbledhës, si e përjetoi ai këtë dëbim që nga dalja e tij jashtë qytetit Mekës deri në hyrjen e tij si triumfues? Po, sigurisht që çdo detaj është i mrekullueshëm në këtë rrafim, të cilin mund të themi se ka zgjatë 8 vite. Nga se në vitin e 8 të hijretit është bërë shlirimi i Mekës. Ka dalë prej Mekës në gjendje shpirtërisht, gjithsesi jo të thyër, mirë po në kretë ato që mund t'i quajmë logari njerëzore, shumë në gjendje shumë të pafavarshme. Deri në atë masa që për të ruajtur sigurinë e vetë dhe të shoqëruesit të vetë Ebu Bekrit radiallahu anhu, detyrua që të dalë nga kahja e kundërt e rrugës që shpijente në Mekë, në Medinë është fjala. Do të thotë Medina është në veri të Mekës, ai doli nga jugu, vetëm për të humbur gjurm, nga se njerëzit e dinin se ai do të shkonte në Medinë. Po, dhe e dinin se do t'i binte nga një rrugë të caktuar. Logjikisht është ajo, mirë po i dërguari sallallahu alaihi wasallam i mori të gjitha masat që ta ruaj sigurinë edhe mirëqenien e vetë të shoqëruesit të tij. Ka detaje këtu që na marrin kohë, po të gjitha këto ndoshta e ka një emërues të përbashkët, e ajo është se vërtet ishte shumë i friksuar dhe edhe ndjehej i rrezikuar. Jeta e tij ishte e cënuar. Kjo tregon se në çfarë gjendje ishte kur doli, pastaj me të arritur në Medinë
pas një udhëtimi i cili zgjati për afërsisht 2 javë, plot peripeti gjithsesi, me njëherë ndryshoi gjendja e tij për arsye se gjatë 2 javëve ishte i përndjekur, tani u bë i pritur, i respektuar, i nderuar shumë, njerëzit në një farë mënyrë shtyheshin si kush po e fitonte nderin edhe privilegjin që i dërguari sallallahu alaihi wasallam ishte mysafiri i tij, që ai ishte një koçir i dërguarit sallallahu alaihi wasallam, gjatë që për të ruajtur hatrin të gjithëve i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk vendosi vet, tha lejeni devën let ec, ku të ndalet deve, unë aty do të ndalem. E mrekullueshmi kjo se si ruhet kujdesi veçantë, si ruhet hatri i njerëzve. Shumë shpejt ndodhi konsolidimi i shoqërisë në Medinë, pastaj filloi edhe përplasja e armatosur që deri në atë kohë nuk ndodhte. Në vitin e dytë të Hijretit, pra, ndodhi betejë e madhe e Bedrit, e cila sigurisht që kishte ndikim në ndryrimin e rrjedhës së historisë së atij nën qielli. Edhe kësisoj shoqëria muslimane e sapo formuar në Medinë fillonte, vazhdonte të konsolidohej, të forcohej, të rregullohej, besa edhe feja e besimi vazhdoi të përhapej. Ndodhën disa lufta, disa përplasje deri në një moment të caktuar kur u arrit një marrëveshje armpushimi 10 vjeçare. Në mes të dërguarit sallallahu alaihi wasallam dhe kurajshëve, që ishin dy të themi protagonistët kryesorë të atij konflikti, edhe të atyre përplasjeve, dhe ajo që vlen të nënvizohet këtu është fakti se Kurani këtë marrëveshje armpushimi e quajti fitoreve gjë. Po pse e quajti kështu, Hoxha? Po armpushimi është një kundërshtim, nuk sikur të shok të dërguarit nuk ishin të kënaqur me këtë marrëveshje. Kundërshtimi, a di si ndodh kundërshtimi? Kundërshtimi ndodh kryesisht prej entuziastëve, të cilët si rrjedhoi sinqeritetit të skajshëm janë gjendje të dhon çdo gjë për kauzën apo për idealin që kanë, dhe në momentin që ata e kanë vizatuar një hartë se deri ku do të mbrinë, në momentin që ajo nuk realizohet, sikur ndodh një lloj zhgënjimi i çastit. Te sahabët e kundërshtuan, por kishin një lloj shqetësimi për këtë. Te sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte zhgënjimi i çastit, mirë po ajo që i bënte gjithë ato veprime ta te i kalojnë dimensionin njerëzor, ishte fakti se i dërguari sallallahu alajhi wasallam mësohej edhe inspirohej dhe i dirigjoi prej qiellit, kështu që nuk kishte se si të mbetej as më e vogla hapësirë për dyshim se apo ja çellon as po ja çellon. Por ajo që është shumë e rëndësishme këtu është se të quhet marrveshja e armpushimit fitore, unë mendoj se është një mësim shumë i madh për njerëzimin. Fitore është kur ruhet jeta njerëzore, kur sigurohet ajo, kur pengohet ose ndalohet gjakderdhja. Kjo është fitore. Lufta edhe gjakderdhja kur njëherë nuk ka qenë fitore. Edhe kjo frym e përcoli komplet veprimtarinë të dërguarit sallallahu aleyhi vesellem në të gjitha rrethanat. Edhe atëherë kur kemi të bëjmë poezon me betejën e parë që e përmendëm, betejën e Bedrit, edhe atëherë i dërguari sallallahu aleyhi vesellem ishte shumë i njerëzishëm edhe human. Në Bedër lan kokën të gjithë kundërshtarët më të mëdhej që ishin, armiqtë më të mëdhej, edhe ishin ekspozuar kufomat e tyre, i dërguari sallallahu alaihi wasallam po thot, po e përmend një njeri i cili megjithatë kishte vdekur në ivujtari, po e kishte lidhur një lloj miqësie me të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, i kishte bëj një herë një favor të dërguarit sallallahu alaihi wasallam në Mekë, edhe thot sikur të ishte filani gjallë, edhe të më kërkonte që këta njerëz të amnestoja dhe t'ua falja jetën, sigurisht do ta bëja. Këtu e sheh gatishmërinë e dërguarit sallallahu alaihi wasallam që drejtësia dhe mirësia të vinë në vend jo detyrimisht me kostot e jetës njerëzore. Madje qofshin ata edhe ata që në mënyrën më të egër kanë qëndruar për balti edhe ishin gjendje të zhduknin ose ta sikur se e përmend Allahu në surën Enfal, li uthbituke, u jaktuluke, u jukhrijuk, ose të të burgosin edhe të lonë prjetësisht në burg, ose të të vrasin, ose të të dëbojnë nga vendi jëtë. Këtë këto ishin gjendje të i bojnë, i dërguari sallallahu alaihi wasallam, ata i trajtonte me qka? Me gatishmëri për falje, edhe gjithmon e favorizonte faljen edhe ndjesën, përveç atëherë kur armisht edhe kundërshtarët e ti nuk lenin hapsirë që ajo të ndalte. E njëta gjo ishte pra e përcoli këtë rrugëtim, derin marveshjen e Hudejbijës, po e përcolli pastaj kjo frym të dërguarin sallallahu aleyhi vesellem edhe me rastin e qlinimit të Mekës. Po, të kryshtë këto dhe të ndalim i Hoxhë, pasaj marveshje a i hyri triumfalisht në qytetin e ti në Mekë. Na tregoni si trajtoja i njerëzit të cilët e luftuan për 23 vite, të cilët i andaluan kumtimin e mesajit Zotit. Vëgjima shumë interesante.
është mirë ta përmendoj nëse analizojmë ato rrethanat edhe detajet historike të përshkrimit të asaj ekspedite. Para se të hynë në Mekë, ishte me gjithatë një ushtri gjigante, 10.000 luftar nuk është pak. Ishte një ushtri organizuar mirë në qeta të ndryshme, ku se cila qetë e kishte flamurin e vetë, ose bajrakun e vetë, edhe e kishte udhëheqësin e vetë. Gjatë parakalimit, njëni prej komandantëve, që nuk ishte prej Mekasve, pra ishte prej ensarve, e boni një kërcnim, duke hynë në Mekë. Sot kanë me e pa kureshitët se sa gjaku ka për të derdhë. Ishte një loj kërcënimi edhe zakonisht e dim se kudo edhe kurdo gjatë historisë njërzore, hyrja e ushtrive, triumfalisht në përvendet ndryshme, pa. Edhe nëse lufta ose kauza ka qenë e drejt, me gjithate mundësia për të ndodhë gjakderdhje e panevojshme, ose ajo pa. Që quen tash krime ose masakrat luftës, mundësia shumë e madhe. Sigurisht ka ndodhur një lloj hakmarrje në çdo luftë. I vetmi i cili e pengoi ndodhin një gjë e tillë ishte i dërguari sallallahu alejhi wasallam. Edhe kjo mendoj se është një aspekt shumë i lavdishëm i kësaj pjese të historisë. Para mendoj akoma pa hy. Mundësia për të ndodhur ishte kërcënimet disa i banin, i jepnin dikush prej kurëshitëve dëgjoi dhe më njëherë nxitoi që ti ankohej të dërguarit sallallahu alejhi wasallam, i cili i mori masat. Çfarë bani? Me njëherë e liroj atë komandant i cili kërcnoj, e liroj prej detyrës. Dhe për të mos lënë hapsirë që ai t'i ngjelej hatrë dhe t'hidhrohej, i tha bajrakun, kemi ja dorëzu djalit tamë. Do të thonë ti nuk je më komandant se ke deklaru diçka të papërgjeshme, ama për të mos mendu ti se ne po të nënvlerësojmë, kjo mas është shumë korekte, bajrakun do t'ja dorëzosh djalit tamë. Dhe thash djali në një farë mënyre, as fisi i ti nuk do të prekej, se bajraku nuk dilte prej duarve të tyne, po njëkohësisht djali tha që kishte parasysh se deklaratat të atilla janë të papranueshme, njësoj sikur edhe veprimet që do të mund të pasonin prej asaj. Një detaj shumë i thjesht, po mendoj se është shumë i rëndësishëm për ta kuptuar frymën triumfale të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Një detaj tjetër gjithashtu që dikujt mund t'i duket i parancëshëm, po megjithatë ka mesazh, është se i dërguari sallallahu alaihi wasallam përshkruhet kur është futur në Mekë, thot ka qenë i hypur në devën e tij, nuk e ka ngrit kokën. Përkundrazi thot nga modestia dhe për ulja, thot mjekra gati sa nuk i prekte në atë pjesën e përparme të shales së devës. Po pra nuk hyri me mendje madhësi, me arrogancë. Në asnjë mënyrë, ndërsa Allahu i madhruar e përshkruan në surën An-Naml në kapitullin e milingonës në Kur'an. Përshkrua një detaj interesant, thot innel muluke i dha dekhalu karjeten e fseduha, o gjaalu e izzet e ehliha e dhilleten, o këdhalike e faalun. Thot mbretrit, kur hynë triumfalisht në një vend, e shkatërojnë ate. Dinjitarët edhe autoritarët e ati vendi i nënçmojnë, dhe kështu veprojnë ata, këdhalike e faalun, kështu veprojnë, kjo është tradita. Ta. I dërguari sallallari se nuk veprojnë kështu. Qfar bani? Fillimisht duke hy proklamoj, tha kush ngujohet në shtëpinë e vet, është i sigurt. Para mendo, kush do të qoftë, le të jetë edhe armiku më i përbetuar, le të jetë edhe kriminali më i madh, le të jetë edhe njeriu i cili i ka bërë shumë sherr edhe shumë keq pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse ngujosh në shtëpinë tënde, je i sigurt. Kush ngujohet në shtëpinë e Abu Sufjanit, është i sigurt, edhe kush ngujohet ose strehohet në oborrin e Çabes, është i sigurt. E shpalli një amnesti e cila kishte, mendoj une, dy anë të përfitimit. Po, cilat ishën? Ato dy anë të përfitimit ishën si vijan. Njëna anë përfiton të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si u ofron të njerëzve siguri përbal mundësis që të mos e luftojnë. I dërguar sallallahu alajhi wasallam nuk ishte i interesume, edhe pse ushtrinë kishte shumë të fuqishme, edhe të konsoliduar mirë, edhe nuk kishte forcë në Mekë që do të mund të përbalante. Mirë, po me gjithatë nuk dante se lufta nuk është alternativ. Po mendoj ajo është vesh, kur është skajshmërisht e domosdoshme. Në anën tjetër, u ofron të njerëzve siguri, s'ke pse luftan, se njeri u luftan ndoshta për të mbrojt jetën e vetë, po sa që është në situatat e këtila, të ka ardhë, po mendoj, të ka ardhë armiku në derë dhe skiqare pa luftu. Mirë, po ti do të luftosh për të mbrojt jetën tënde, ndërsa nëse të garantuat jetë, pse me luftu? Edhe njerëzit do të thotë e pranuan këtë ofertë profetike,
u ngujuan në për shtëpit e tyre, dikët që e zuni situata, u strehuan në oborën e Çabës, nuk dit këtë regjistru historia që dikush tjetë ngujuan në shtëpinë e Ebu Sufjanit, por mbase kjo ofertë ka qenë përshkak se Ebu Sufjani ishte dinjitari numër 1, ndoshta në Mekën atë kohë dhe i dërguari sallallahu alajhi wasallam, megjithatë donte ta përvetësonte, ai mbrëmë kishte pranuar Islamin dhe nuk donte në asnjë mënyrë t'ia humbte autoritetin pavarësisht pse deri ndoshta para 12 orësh kishte qenë armiku i përvetuar i tij. Kjo është një gjë shumë interesante. Edhe kësisoj hyn muslimanët në Mekë, i dërguari sallallahu alajhi wasallam pastaj e shpalli atë amnestinë përgjithshme. U mblodhën njerëzit në oborrin e Çabës dhe i pyeti i dërguari sallallahu alajhi wasallam, çka mendoni se do të veprojë unë sot? U interesante mendimi i tyre. Po, si e tretën ata këtë amnesti? Ata e dinin. U habitën vegem, nuk u habitën në asnjë mënyrë, nga se ata i ja paraprin amnestisë. Po. Tha, çka mendoni se do të bëjë unë me juve sot? Than, ti je një vëlla i yni, i je shumë fisnik, po edhe prej ardhin e ke fisnike, do në thotë nuk presim prej teje diçka të ulta dhe të poshtër. Qfar u tha? U tha la të thribe aleikum uljom. Kjo është logika e pejgamberve. Në momentin kur para tyre qëndron dikush i përullur, le tjeta edhe fajtor, le tjeta edhe agresor, që deri dje i ka bo shumë të këqia, në këtë rast pejgamberit, se këtë thonje e ka bo të famë shme dhe të përjetëshme Kurani, duke e cituar Jusufin a.s. me vëllezrit e vetë. Ata në moment të fundit i than, oh, të pas ka ngritur Allahu lartë, na jemi gabimtarët, a ju tha, la të thribe aleikum uljeum, ja gëfirullahu lekum, thot, sot, mos e përull një vetën, nuk do t'ju qërtoj, zotë ju faltë. I dërguari sallallahu alajhi wasallam i tha popullit vetë në Mekë të njëjtën gjë. Edhe çka u tha, i dhëbufe antumut tuleka, hecni nga doni, shkoni se të gjithë jeni të lirë. Me këtë rast vetëm e shpalli një listë të kufizuar, më pak se 10 ishin me emra. Filani, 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 thot nëse i gjeni edhe të kacavirun për perdet e Çabës, thot ti vresni. Shumë interesant është edhe kjo. Po. Një listë me pak emra, më pak se 10, prej të cilëve sa kam unë njohuri, ndoshta 2 a 3 u ekzekutuan, prapë të tjerët u falën, nga se i dërguari sallallahu alajhi wasallam në asnjë mënyrë nuk e kishte synim derdhjen e gjakut, edhe nëse juridikisht disa apo të gjithë këta të përjashtuarit nga amnestia e meritonin, po mendoj me rrethonat e asobotshme e meritonin dënimin me vdekje, po megjithatë i dërguari sallallahu alajhi wasallam i amnistoi. Po, pra gjithë kjo ngjarje hos tregon se edhe me armikun me gjithatë ka një lloj morali se duhet treguar. Unë mendoj vegem se morali i cili vjen shprehje më së miri edhe tregon madhështinë e të Zotit të vet është morali i triumfuesit. Nga se humbësi detyrimisht do të bëhet i përulur edhe modest. Nuk ka zgjidhje tjetër. Ndërsa triumfuesi po arriti ta menaxhoj euforinë e triumfit edhe të fitores, edhe ta shndroj atë në modesti, mirësjellje dhe korrektësi, në rastin e të dërguarit ton Muhammed sallallahu alejhi wasallam, edhe në zemërgjërsi e falje, edhe pse kishte drejt të hakmirej, po saqërisht ndaj disave, unë mendoj se kjo është madhështia e moralit të triumfalistit. Në anën tjetër, armiku edhe kundërshtari, unë mendoj se Islami e jep porosin edhe mësimin, udhëzimin që njeriu me kundërshtarin të sillet me arrogancë në momentin kur jeni të dy të barabartë në fushë të betejës. Kishte dalë njëri një herë prej shokëve të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, e kishte lidhur një shirit të kuq rreth kokës, edhe kaloronte kur janë rreshtuar të dy ushtrit para ushtrisë muslimane me një lloj arrogance, me një lloj fryrje që i themi ne. Ta. I dërguari sallallahu alajhi wasallam komentoi i tha, kjo mënyrë e sjelljes është shumë e urrejtur tek Allahu përveç se në këtë rast. Pra para armikut, jeni të barabartë, të armatosur e kështu me radhë, është legjitime të vriteni. Mirë, po në momentin që armiku dorëzohet ose e pranon disfatën, ose realisht u arrit ajo që synohet, pa pas nevojë që derdhet gjaku, atëherë nuk vjen shprehje më arroganca ose euforia e triumfuesit që të bëjë çka i vije dore. Mirë, po vjen shprehje zemërgjërsia, falja, toleranca, madje edhe modestia e thjeshtësia, sikur se veproi edhe na frymëzoi i dërguari sallallahu alejhi wasallam. Po, në çdo rast tjetër specifik kur ndoshta ai që ka humbur luftën lajkaton triumfuesin e luftës, falja në këtë rast do të komentohej si dobësi dhe mashtrim apo pra u manipulua nga disa fjalë të mira.
pse nuk u quajt kështu me rastin e dërguarit? Po, pra arsye se i dërguari sallallahu alaihi wasallam parimisht e veproi kështu, nuk u ndikua nga sjellja e kurishitëve. Unë e thash më herët, ai ofroi nëse rrinin shtëpitë tuaja dhe nuk bartni armë për të luftuar kundër neve, ne nuk do t'u vrasim. Edhe nuk ishte adopsi. Madje as ata as them kushtimisht humbësit nuk kishin nevojë t'i bënin lajka të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, sa ai në esencë u ofroi faljen edhe amnestin para se ata ta kërkonin një gjatë tillë. Dhe unë mendoj se njeriu që ka mundësi të hakmirret, ka mundësi të bëj dam, të vras, të djeg, të shkatroj. Ka mundësi. Edhe nuk e bën një gjatë tillë, nuk di si mund quhet dobësi. Përkundrazi, kjo është një fortësi, është një fuqi, është sikur se ka thonë prapë në hadith i dërguar sallallahu alejhi wasallam, nuk është i fortë ai i cili në mundje i rrezon ata burrat e fortë. I fortë është ai i cili përmban veten në rast zemrimi. E posaçërisht në rast kur ka arsye për të zemruar, edhe ka mundësi e rrethana për ta shfryrë zemrimin e tij. Edhe prapë përmbahet, unë mendoj se kjo është më e madhja. Po. Dhe hoz në slirimin e Mekës përmendët rëfimi i Khatib ibn Ebi Balta. A mund na tregoni shkurtimisht pak sa për të? Edhe kjo është, po mendoj është një detaj shumë interesant, Vegim. Në komplet këtë ngjarje, derisa përgatitej ushtria për të ecë në Mekë, njëri prej muslimanëve të devotshëm, me dëshminë të dërguarit sallallahu alejhi wasallam, disi u mashtrua dhe mori shkroi një letër disa miqve të vetë në Mekë dhe u tha bëhuni gati se Muhamedi po vije me ushtrinë e vet. Në një farë mënyrë në të gjitha rrethanat në dukjen e jashtme kjo është veprim akt tradhtie, madje akt madhori tradhtisë. Po, kështu konsiderohet. Kështu me të gjitha kriteret. Në vërtet. Dhe i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem u informua prej qiellit për këtë. Ja kishte dhënë një plakës letrën. Ai ishte nis për të shkuar në Mekë, ai kishte futur ngërshetat e saja. Atëri dërguari sallallahu alejhi dhe sellem i tha dy trimave të vet, Aliut dhe Miqdadit, nëse nuk më tradhton memoria, thotë nisuni në këtë drejtim, kur të mrinin filan venin, keni me e gjetë një plak që duket kështu. Thotë ngërshetat e veta e ka një letër drejtuar banorëve të Mekës. Edhe kur shkojnë ata e takojnë atë plakun, si ju a kishte përshkruar i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem. I thojnë nxjerrë letrën, thotë nuk kam far letre. Këta i thonë, i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem ka folë të vërtetën, ose kemi e nxjerrë letrën, ose na kena me ta nxjerrë me zarë. Atëra e nxjerrë letrën prej gërshetave, marrin prej Khatib ibn Ebi Beltas, drejtuar filanit në Mekë, ose njerëzve të Mekës në përgjithësi, kështu. Edhe e marrin letrën edhe kthehen, e thirr i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem Khatibin me marrën pyetje. Pse? Çka të shtyri? Thotë i dërguar pasha Allahun, as nuk e kam tradhuar Allahun, as nuk e kam tradhuar të dërguarin e tij, por kam ca familjar në Mekë që kisha frikë që puna po mendoj logjika njerëzore kur nuk logjikon si duhet, thotë kisha frikë mos ata po fitojnë e pastaj do të hakmerren te familja ime, thash t'ja krijoj vetes një favor. Do thonë me shumë keqardhje e pranoi, por tregoi se çka e shtyni të bëjë një gjatë tillë, dikush prej sahabeve, Omer ibn Khattabi tha, "Më le u i dërguar t'ja hesh kokën këtij munafiku, këtij tradhtari." Mirë, po i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem në këtë rast e amnistoi, e tha, "Ku e ditë jo, Omer, ndoshta Allahu i ka shikuar pjesëmarrësit në Bedër dhe u ka thonë, "Bëni çka doni, se të gjitha mëkatet i keni të faluna." Edhe kjo tregon, po mendoj, tregon madhështinë se është shumë e ndjeshme derisa përgatitën aksionet apo operacionet luftarake, çfarë do lloj erdhjeve, qoftë edhe informacioni, padyshim se dëmtohen këto operacione dhe vepruesit e këtyre gjërave sigurisht llogaritën tradhtar me të gjithë parametrat, me të gjitha kriteret, po i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem megjithatë edhe në këtë rast u tregua shumë zemërgjer. Do të vështirë të besohet se nuk e kanë bërë me qëllim të keq mbi të gjitha. Po sigurisht që asnjëri prej neve nuk do ta besonte. Edhe sigurisht do të ishim edhe të arsyetuar të mos besojmë. Mirë, po i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem kishte çasje në xhana dhe në informacione të cilat njeriu i rëndom të ska. Do thonë informoi prej qiellit, kështu që i besoi plotësisht se sikur të ishte ndryshe, sigurisht që edhe trajtimi do t'i bëhej ndryshe atij personi. Atëherë hoxha, këtu arritëm në fund të emisionit sonte. Faleminderit që ishe me ne për ta trajtuar këtë temë. Faleminderit edhe tyve, Gjem, ju dëshiroj çdo të mirë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit dhe shfrytëzoj rastin të lutem që inshallah krejt këto
krejt ky moral të bëhet burim frymëzimi për neve në të gjitha situatat. Si të vetë përmbahemi, fundja dhe Ramazani është e shkolla e vetë përmbajtjes, po mbi të gjitha edhe duke pasuar rrugën e dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të bëhemi për një mend tolerant edhe dashamirës për njerëzimet. Amin. Atëherë të ndërruar teleshikues, këto ishin mësimet e nxjera nga ngjarja e çlirimit të Mekës lidhur me faljen dhe tolerancën. Deri në takimet e radhës, selam aleikum dhe mirupafshim.